Sipërmarrësja Lona Lopari në intervistë për Panorama Mëngjesit ka thënë se është përngulur për 25 vitesh në New York dhe i është dashur të punojë në kompani të tjera për 15 vite deri në momentin që të hapte sipërmarrjen e saj. Ndër të tjera ajo tha se një ndihmë e madhe ka qenë eksperjenca e fituar por dhe studimet e saj në masa shkencore në shkencën e trurit duke pasur më të lehtë kuptonte karakteret e sipërmarrjes. Kam ikur qysh nga mosha 15 vjeçare për 25 vitesh. Fillimisht i ku babai na mori ne dhe në bashkim familjar me punë, ishte vështirë në fillim u rrita para kohës, sidomos në sfidën e gjuhës dhe të kulturës. New Yorku, shtëpia ime e dytë, është vendi i diversitetit dhe nuk jemi ndjerë si të ardhur, nuk jemi njerëz të atij vendi, na ka bërë përshtypje kultura aziatike si njerëz shumë punëtor. Kam pasur frikë kur lash kompaninë që punova për 15 vite dhe nisa timin. E para në mënyrë transitore, punoja edhe ngrija kompaninë time dhe kisha frikë për të shtim nëse mund t'ja dilja. Kisha pasiguri edhe pse kisha eksperiencë, po më vullnet vazhdova dhe eksperienca më dha vetë besim. Por pasi kam mbaruar një menaxhim biznes dhe jam masterizuar për shkencat e trurit, më kam mësuar që të rrinë është mbjetues dhe shumë i vjetër të menaxhoj emocionet dhe vendosim para synimet çdo gjë që nis me mënyrën se si mendojmë. Kur edhe një synim, gjërat ndidhen pashtë në mënyrë të vendosim fokusin ku duhet. Shumica janë gra, ndaj ne mund të jemi më të forta së bashku dhe të konkurrojmë, thot ajo që drejton një rrjet prej 30,000 biznesmenësh.